Përshëndetje, jemi në lëndën gjuhë Shqipe, klasa e dytë. Tema është, fjalitë janë të ndryshme. Ju tashmë i njohur me disa lloje fjalish. Kemi folur shumë për fjalitë dëftore, fjalitë me të cilat tregojmë. Kemi treguar rregullat si shkruhen dhe shenja e piksimit që përdoret në fund të tyre. Sot, do shohim dhe tipe të ndryshme fjalish. Disa prej tyre po i përsëriti. I shohim me radhë. Fjalia. Çfarë është fjalia? Bëj mirë kujtesë fëmijët aturi që kemi thënë. Disa fjalë të lidhura sipas kuptimit formojnë një fjali. Kjo është fjalia. Fjalitë fillojnë me shkronjë të madhe. Gjithmonë është rregulli bazë. Fjalia fillon me shkronjë të madhe. Në fund të fjalisë, përdorim shenjat e piksimit, pik, pik pyetje, ose pik çuditse, varet nga lloji i fjalisë. Do t'i shohim edhe më poshtë shembuj të tillë. Fjalia me të cilën tregojmë, quhet fjali dëftore, në fund të saj vendoset pik. Fjalia me të cilën pyesim, quhet fjali pyetëse, në fund të saj vendoset shenja e piksimit, pik pyetje. Dhe fjalia me të cilën tregojmë habi, quhet fjali habitore. Në fund të kësaj fjalie, përdorim shenjën e piksimit, pik çuditse. Shohim konkretisht disa fjali. Çfarë shikoni te kjo pamje? Kemi një fotografi, një voglushe moshatarja juaj, e cila ka pasion pikturën, është në moment e pune, duke pikturuar disa piktura radhë. Rreth kësaj fotografie, kam formuar disa fjali të tipeve të ndryshme, dëftore, pyetëse dhe habitore. Ju vetë, përpiquni të formoni dhe ju fjali. E menduat në një? Sigurisht, sa kini parë foton, jam e sigur që e kini menduar një fjali, të paktën ato fjali të dëftore. Po i tregoni mamit dhe babit kë kini pranë, se çfarë tregon foto. Mirë, shoj modelin e fjalive që unë kam ndërtuar. Fjalia e parë, andja po vizaton. Fjalia e dytë, çfarë po vizaton andja? A vutë rej në një ndryshim me intonacionin e zërit tim? Nuk ishte i njëjtë. Fjalia e parë përfundon me pik. Fjalia e dytë, në fund kemi përdorur shenjën e piksimit, pik pyetje, edhe intonacioni është ndryshe, pyesim. Shohim një tjetër fjali. Ua, sa pikture bukur! A ndryshoj? Pa tjetër, ndryshoj intonacioni. Ndryshe ishte nga dy fjalit e para, se cila fjali kishte tjetër intonacion. Mirë. Fjalia e parë është fjali dëftore. Pra, është fjali me të cilën tregojmë. Çfarë po tregojmë? Çfarë kam treguar unë këtu? Andja, kjo voglushe. I kam vënë emrin Andja, është duke vizatuar. Pra, po vizaton, po tregoj se çfarë veprim bën Andja. Po tregoj, po dëftej. Është fjali dëftore. Fillon me shkrim të madhe, asnjëherë mos e haroni, dhe në fund përdoret shenja e piksimit, pik. E dyta, çfarë po vizaton Andja? Fjali, pyetëse, fjali me të cilën pyesim. Në fund përdoret pik pyetje. Fillon me shkrim të madhe, mos e haroni asnjëherë fëmi. Dhe e treta, fjali me të cilën shpreha një abi, shprehim abi. Ua, sa herë përdorim këto fjalë, fëmi, gjithmonë, na çojnë tek ajo habia, çuditemi për diçka. Ua, sot po bie shi, ngriheni në mëngjes dhe shikoni një kohë ndryshe. Ua, mami, po bie shi. Nuk e pristit që të ishte koha e tillë. Atëherë, çfarë keni shprehur? Çfarë ndjenje keni shprehur ju? Abi, jeni abitur sepse prisni tjetër kohë. Ja pra, të tilla janë fjalitë me të cilat shprehim abi. Në fund të tyre përdoret shenja e piksimit, pik çuditse.
Të gjitha fjalit, pavarësisht nga lloji i tyre, fillojnë me shkronjë të madhe. Asnjëherë mos e harroni fëmijë, kujdes kur shkruani. Përfundon njëra fjali, fillon tjetra, kujdes, fillon me shkronjë të madhe. Është pjesë të shkruarit saktë. Mirë, po shohim të tjera. Pikë është një pikë, shënjë pikësimi e cila përdoret tek fjalit dëftore. Këto keni mësuar ju, do shikoni që pika përdoret dhe tek disa tipe të tjera fjalish, por tani fjalia dëftore, aty përdoret këto keni mësuar. Tjetër, çfarë shënjë pikësimi është kjo? Pikë pyetje. Ka një pikë dhe këtë grepin e përdredhur, i cili e dalon nga shenja e pikësimit lartë, pra i është shtuar edhe një shenjë tjetër e vogël kësaj pike, dhe quhet pikë pyetje, përdoret në fund të fjalisë ve me të cilat pyesi. Fjala pikë pyetje përbohet nga dy, pra është fjale përbër, nga dy fjalë të tjera, fjala pikë plus fjala pyetje. Fjalitë me të cilat pyesi. E treta shenjë pikësimi, pikë çuditëse, përdoret në fund të fjalive habitore. Ju do mësoni më lart fëmijë që pikë çuditësia përdoret edhe në fund të fjalive me të cilat shprehim urime, me të cilat shprehim falënderime dhe të tjera tipe, por në klasat më lart. Tani mjafton të dini që fjalitë me të cilat shprehim abi në fund përfundojnë me shenjën e pikësimit pikë çuditëse. Ja pra, pikë çuditëse, edhe kjo është një fjali e përbër nga fjala pikë dhe çuditë, çuditje. Ja pika, ja dhe shenja e çuditjes, habitjes. Pra çuditemi në momente të caktuara. Kemi një detyrë, një ushtrim. Në këtë krah janë disa foto. E shohim fëmi, çfarë tregon se cila prej tyre? Çfarë na tregon kjo? Një fëmi që sapo është ngritur nga gjumi, ka dalë dielli. Tjetër, po ha mëngjezin, është koha për të shkuar në shkollë dhe po nxiton se mos vënohet. Një tjetër foto, një voglush i cili po shkon në shkollë, po e ka pak me nxitim, sepse është pak vonë në orar. Hajti lexojmë fjalitë si pas lloj të tyre dhe më pas të bëjmë lidhjen e fjalive me foton, cilës foto i përshtatet se cila fjali. Filloj me fjalin e parë. Lecojmë kërkesën. Lidh fjalin me figurën, vendos shenjën e pikësimit. Shenjat e pikësimit janë vendosur të parat. Ua, sa janë vonuar. Qëfar shprehim? Habi. Në fund, pikë çuditëse. Djali u zgjua nga gjumi. Ua, paska dal tjeli. Këtu është fjali me të cilën shprehim abi, kurse sipër djali u zgjua nga gjumi. Fjali dëftore. Tjetër, sa vajti ora? Pyesim. Në fund, pikë pyetje. Ora është 7. Pra, po tregojmë se sa është ora. Fjali dëftore, në fund vendosim pikën. Ai të bëjmë lidhjen e këtyre fjalive me foto. Ua, sa janë vonuar. Kë foto pamë se tregon të vonej, se kishte pak me nxitima i voglushi. Foton e tretë, e shohim lidhjen me shi gjetë. Ua, sa janë vonuar. Tjetër, djali u zgjua nga gjumi. Pas ka dalë djeli, thotë, cila foto i përshtatet? Ja, janë formuar, pra kemi formuar dy fjali. Tek njëra, tregon veprimin që bën djali, u zgjua nga gjumi, dhe tjetra i pa që kishte dalë dielli, po çuditet se u zgjua vonë. Dhe e treta, sa vajti ora, pyet voglushja, është gati, po konsumon mëngjesin dhe është gati për të bërë gati për në shkollë për të nisur. Dhe merë përgjigjen, ora është, sa tregon ora këtu, ora është 7, pra kemi dy fjali,
pyetse dhe dëftore kanë lidhje me këtë fata. Kemi një tjetër shëmbull, një tjetër ushtrim. Po cila është kërkesa e ushtrimit? E lexojmë së bashku? Do t'ju tërheq pak vëmendjen, ose do t'ju them një këshill. Kujdes në leximin e kërkesës. Është shumë e rëndësishme që ju ta lexoni sakt atë, sepse aty tek ajo kërkesë ju do gjeni shumë shpejt pastaj zgjidhjen e ushtrimit. Se çfarë kërkohet ose çfarë duhet të bëni tek ai ushtrim më poshtë, e keni pikërisht rrugën, e keni atje tek ajo kërkesë. Aty e keni drejtimin. Kështu që kujdes, fëmijë, lexoni me kujdes kërkesat, lexojini kuptueshëm ato. Nëse nuk e keni të qartë me leximin e parë, kthejuni edhe një herë, lexojini edhe një herë kërkesën. Pa e pasur të qartë çfarë kërkon, fëmijë, tek ajo kërkesë çfarë kërkohet për të bërë në ushtrim, mos e nisni zgjidhjen e ushtrimit se do gaboni. Shumë e rëndësishme leximi sakt i kërkesës. Po i lexojmë së bashku kërkesën e ushtrimit ton. Vendos shenjat e piksimit në fjalit e më poshtme. Pra, çfarë kuptojmë nga kjo kërkesë? Kemi disa fjali, tek të cilat mungojnë shenjat e piksimit dhe na kërkohet të vendosim ato. Ja pra, e kuptua se çfarë na kërkohet të bëjmë tek ky ushtrim. Fillojmë me radhë, i lexojmë dhe sipas intonacionit të zërit, me një herë do na vijë në mendje, do ta kemi të lehtë se çfarë shenjë piksimi duhet të përdorim. Fillojmë së bashku, unë këtu dhe ju andej. Gati. Ua, sa lule e bukur. Ua, ku përdoret tek cilat fjali? Fjalit që shprehin abi, fjalit abitore. Atëherë çfarë shenjë piksimi do vendosim këtu? Pikë çuditse. Ja. U vendos pikë çuditse. Fjalia tjetër, trëndafili sapo ka çelur. Çfarë fjali është kjo? Po tregojmë se çfarë ka bërë trëndafili, pra sapo pas ka çelur. Atëherë tregojmë. Fjali dëftore, në fund asaj fjalie vendoset pikë. Tjetër, ai i ka petalet e kuqe. Edhe kjo fjali dëftore, po tregojmë ngjyrën e petaleve. Në fund të kësaj fjalie përsëri vendoset pikë dhe tek fjalia e parë edhe te fjalia pasardhëse. Pra ishin dy fjali dëftore. Vazhdojmë. Unë e pash që në mëngjes. Unë e pash që në mëngjes këtë trëndafil që kishte çelur. Çfarë fjali është kjo? Dëftore. Po tregon kohën kur unë e pash trëndafilin. Cilën shenjë piksimi do përdorim? Pikë. Po ti a e pe? Dëgjoni intonacionin e zërit tim. Po ti a e pe? Çfarë shenjë do përdorim këtu? Pikë pyetje. A pyeta unë në këtë rast? Sa ditë e freskët? Sa ditë e freskët? Çfarë fjali është kjo? Ma dëgjuat intonacionin e zërit? U qudita shpreha një bi, pra përdorim shënjën e piksimit pikë quditse. A do të vishë të shëtisi? Qfar intonacion zëri përdora? A do të vishë të shëtisim? Po ju pyes, a do të vini të shëtisim? Po pyes një shoqe konkretisht, në numri njëjës. A do të vishë? Pra fjali pyetse në fund përdoret shënja e piksimit, pikë pyetje, ja dhe këtu shënja e piksimit, e fjalisë më sipër. Mirë, për para se të kalojmë të detyra e shpisë, duare të rikujtojmë edhe njëherë fjalitë, lojet e tyre, shenjat e piksimit që përdorim në fund të këtyre fjalive. Ju bëjmë një rikujtim të atyre çfarë thamë deri tani? Fjalit i kemi të lojeve të ndryshme. Ato janë fjali dëftore, fjali pyetëse, pra me të cilat pyesim, fjali me të cilat tregojmë, dhe lloji tjetër i fjalive që ne pam sot, fjali që shprehin habi. Në fund të fjalive dëftore vendoset shenja e piksimit pikë.
Në fund të fjalive pyet se shenja e piksimit fik pyetje, dhe në fund të fjalive me të cilat shprehim abi, shenja e piksimit pik çuditse. Të gjitha fjalit fillojnë me shkronjë të madhe, pavarësisht nga lloji i tyre, kur mos haroni. Përpiquni, këshilla tjetër që unë do t'ju jap fëmi, përpiquni të përdorni saktë shenjat e piksimit, të shkruani gjithmonë fillimin e fjalis me shkronjë të madhe dhe gjatë leximit, përpiquni të jepni intonacionin e duhur zërit sipas llojit të fjalis. Ka rastisur fëmijë që disa moshatarët tuaj i kanë lexuar fjalit në vit të drejtë, të themi ne. Do të thotë, nuk kanë përdorur atë uljen dhe ngritjen e zërit sipas tipit të fjalis. Po edhe pse ka qenë fjali pyetse, i ka lexuar si dëftore. Dhe di çfarë ka ndodhur, provojni dhe ju. Nuk është kuptuar se çfarë ka dashur të thotë në atë fjali. Ja ka humbur kuptimin fjalis. Pra, shenja e piksimit është shumë e rëndësishme. Leximi saktë duke respektuar shenjat e piksimit është shumë i rëndësishëm. Vetëm nëse e lexojmë bukur, bëjmë luhatjen e zërit ashtu si duhet sipas shenjave të piksimit të fjalive të ndryshme, vetëm atëherë ne do kemi lexuar qartë dhe do jemi të kuptueshëm për ata që na dëgjojnë, edhe për veshin tonë. Ndryshe nuk do merret vesh se çfarë lexohet. Kujdes. Detyrë shtëpia. Shkruaj nga dy fjali për secilën lloj. Pra, dy fjali dëftore, dy fjali pyetëse dhe dy fjali habitore me të cilat shprehim abi. Mirë, këtu jemi në fund të mësimit. Ju falenderoj që ju kisha pjesë. Miru pafshim.